Jam shpall fitusit për këtë vit British Book Awards apo libra më të mirë britanik dhe Davina McCall është tash prezentuese, është prezentuesja Big Brother Britain, sot është me thonë së bashku me doktoreshën Naomi Potter e kanë shkruar libri Menopausing, libër i cili është vazhdon të jetë bestseller edhe tash e 6 muaj. Mm-hmm. Në të nderuar ka qenë edhe Salman Rushdie, i cili ka marrë një fjalim bagë interesant Agnes ku ai ka qenë kundër këtyre ndryshimeve dhe që po bën në për librat e vjetër për të qenë okay me çështjet gjinore, me çështjet okay. racore. Ai ka deklaruar që librat duhet të mbesin libra ashtu siç ka shkruar autori, edhe të jenë një dritare prej asoj kohe, pa marrë parasysh tash që mund të duken ofenduese apo jo korrekte. Edhim edhe kryeministri britanis Rishi Sunak që ka dosht veç me boni ndërhyrjen e disa prej librave dhe është bërë kështu një farë hallakome në Britani të Madhe. E kemi diskutuar disa herë se a kanë nevojë apo jo. Në fakt konat po ndryshojnë edhe sjellja, mënyra e sjellurit është ndryshuar, diçka që ka qenë okay më herët, nuk është më. Edhe një gjë është shumë mirë pra që veç secili është të punon në të drejtat e vetas, domos në të drejtat e njerëzve. Po të kthehemi te Davina McCall, e cila është një personalitet mjaft interesante dhe i dashur për krejt britanikët, marr parasysh që është një figurë televizive ku ka po, ka bo mjaft shumë reality show të ndryshëm, vazhdon me qenë prezantuese. Sa i përket librit, domethënë, po vrihet edhe një herë që shëndetit është mbi të gjitha, edhe librat mm-hmm. cilë kanë bëj me shëndetin, janë ata cilët polizohen më shumëti, edhe në fakt janë shumë të mirë për se cilin. Menopauza, edhim që është një prej fazave më kritike që e kalon çdo gru, është diçka cilën se cilin e kalon individualisht, mirë po nuk është veç një gjendje cila prik shëndetin, fizik, mirë po edhe shëndetin mendor, kështu që duket që Davina është ajo e cila i ka rëmby ato zamrat e gjitha grave. Po ka përreket ato tekst që thotë, sepse është një qështja, që sa të shumë mirë, edhe është ndëtësore, por është edhe shëqërore, ka edhe, ka edhe shumë stigma, nuk bisedohet e tjetë, kështu që bëga për Davinën. Për Davinën, dhe ka edhe është serial dokumentuar The Diary of a CEO, ku të regon jetën e saj, pak shkur do me thonë, ku e të regon storin e vërtit që prej fëmiris të hershme, ku kjo paska marë droga me nanën e vetë, më tonë paska pas një farë minije ju shumë të shëndetshme, edhe deri te qysh ka mri me prezantu një prej shove më të ndaj qysh është edhe Big Brother, edhe krejt rrugtimin e saj në media si dhe po. E ka pas dokumentarin 2021 Sex, Myths and Menopause e si rridhoj pas e ka dole libri Menopausing që thamë se është përblye në mram në Brit Awards, është përblye pra Salman Rushdie, por është interesant që është shpërblye dhe është podur autoria e vitit Bonnie Garmus e cila e ka shkru librin e por Lessons in Chemistry, guess what, Soviet? 64 vjeçare. 64 vjeçare ka shkruar librin e parë dhe u shpall autori i vitit, kështu që never say never. Never say never, në fakt, unë mendoj. Unë mendoj, hajdi të mirë. Ma shumë din, ma mirë din me shkru një libër një 64 vjeqarë, së zani 20 vjeqarë, ta është jemi shumë realis, për shkak që për 60 vjetë, kam ljëntu e kam ljedhe, kam ljedhe, ka përjetu mbi gjitha, se nuk është gjithë shka veç teoria, sepse persona që shkru një libra nuk është ideja veç me shkru një teori bazume në do teori tjera, po ideja edhe ta bën ato me praktiku që ato, pikërish, ta bën aja. Edhe shumë mirë, shumë mirë, perfekt, me tonë 64 vjetë, një super motiv edhe për këto me vazhdu. Po, libre ko emnin Lessons in Chemistry, nësi ju intereson me marë, pra, që është bjën, Lessons, orë mësimi në kimi. Orë mësimi në kimi. Nga kimia. Krejt kemi nevoj për orë mësimi në kimi, basically.